Përplasi 12 vjeçarin pranë koncertit dhe aratiset, kapet 20 vjeçari shqiptar teksa fshihte makinën. Një 20 vjeçar shqiptar është arrestuar në L'Aquila pasi akuzohet se përplasi me makinë një fëmijë 12 vjeçar dhe u largua nga vendi ngjarjes pa i dhënë ndihmë. Ngjarja ndodhi në rrugën Via del Grazie pranë Bazilika e San Bernardinos, ku në atë moment po zhvillohej një koncert dhe zona ishte e mbushur plot me njerëz. Sipas informacioneve, i mitur u godit nga makina dhe drejtuesi u largua me shpejtësi duke rrezikuar edhe kalimtarët e tjerë. Në vendngjarje mbritën shërbimet e urgjencës dhe karabinierët. Djali u dërgua në spitalin San Salvador Hospital, ku mjekët konstatuan disa fraktura. Hetimet nisën menjëherë dhe përmes kamerave të sigurisë dhe kontrolleve në zonë u bë i mundur identifikimi i autorit. I riu dyshohet se tentoi të fshihte makinën në një parking në periferi. Ai u ndalua dhe do të përballet tani me akuza për largim nga vendi i aksidentit, mosdhënie ndihme dhe rezistencë ndaj arrestimit. Testet për alkool dhe substanca të tjera rezultuan negative.